Kënaqësia më e madhe që mund t'i japim vetes është mënyra se si integrohemi në jetën e njëri tjetrit. Është liria më e madhe për të kuptuar se asgjë nuk ka pse na ngacmon në paragjykimet, të cilët gjenden ende si ende ka gardhi për shqiptarët. Dua ta nis këtë udhëtim ndryshe, sepse malet të futi në ca pauza të gjata. Le ta quajmë këtë puntat shtektim në fshatrat mes maleve. Rruga kalon nëpër fshatin Kamjar, siç dhe ne përshkuam. Interesante këtu është sepse të duhen disa kilometra të udhtosh nëpër male për të mbritur në fshatin e Radhës, sepse është edhe fshat turistik, atraksion perl që duhet patjetër të vini dhe të vizitoni bukuritën e natyrës me ajër mjaft të pastër. Me relief i cili në këtë zonë është kryesisht malor dhe është e pashmangshme të ndalesh dhe mos oditesh me pamjen që sheh kur je këtu. Dhe Jelovjani është protagonisti ditës së sotme, është kryefjala e ditës së sotme, një fshat të cilin asun vet nuk e kam vizituar në fakt dhe mezi pres të shkel. Jam e mbindur që do t'ju pëlqej shumë. Jelovjani. Fshati Jelovjan ndodhet në 1200 metra mbi nivelin e detit. Në shpatet e Malit Qar dhe është vendi i fundit i banuar në atë pjesë të Malit Qar drejt Kosovës. Të vish në Jelovjan, se Bajdinin duhet të takosh pa tjetër. Një odokton kriti dhe në pas vendinjes, si apasionuar pas shatit, i shkëllqyën sytë kur na pa. Dhe në urojnë mirë se ardhjen pikërish kështu. Fshati Jelovjan daton që nga shekulli 17 dhe thuhet se banorët kanë ardhur nga gore Kosovës, lume Shqipërisë dhe nga Anadolli. Ndodhet në 1200 metra mbi nivelin e detit në shpatit e Malit Qar dhe është vendi fundit i banuar në pjesën e Malit Qar në drejtë Kosovës. Atari Jelovjanit kupizohet me palqishtin e epër, palqishtin e poshtën, fshati Novak, në lindje me Lisecin dhe Kodrën e Diellit, në jug me Kamjanin, në perëndimur Viçin, i cili jemi duke e parë për ballë nesh, në Vosellën dhe në veri me Kufirin e Kosovës. Vendin ku jemi tani është hyrja e fshatit Jelovjan. Banor, fëmi, nuk jemi duke dëgjuar asnjë zë, por neve është duke na pritur edhe udhërrëfyesi i kësaj të diele, i cili është i nderuar i Zoti Sebajdin, nëse nuk e gaboj, apo jo? E thash mirë, apo? Mirë. Përshëndetje. Përshëndetje, si mirë se erdhëm. Do të flasim shqip apo në gjuhën gorane? Jo, s'është problem. Shqip goran, besoj se do të kapton. Gorane, për mua nuk është problem se ne jemi me shqiptarët, jemi përzit, me familjat, këtë e marëm, e japëm qikën, e mërtojnë në Novosel, në Bugovejn, Kamjan, Polqisht e për Lisec, ne jemi lit me këto fshatrat ku dollën shari. Po, fshatrat për rreth, është shumë mirë, kjo është gjëja më e mirë. Sa bukur duket kjo pamje këndej? Shumë e bukur, po është kërshaja sua gora, është e në këto, pi këto e në agje e kanë mërto, e kimi mërtisat, me kurit, me... Ndërmjet veti, po. Po, po, po. Që një ka shumë bukur. Mira, ka njerës këtu, nuk shof asë njeri? Shtajnë njëherë, s'ka njerës shumë, po duket se një 40 shpaja janë këtu, që shumë gërbeqi, ma shumë rejnë në Shkup, Manastir, jashtë Macedoni, janë në Austri, Sloveni, Gjermani, kanok. Në shumë vende? Po. Ta nina vjeni e vetur, ku shkojnë këto tash? Po tash dalen... Vinë në fshata po? Po jo, po këto janë të fshatin tonë, se... A flasin, nuk flasin nësi ndalojmë, ha? Po mund të flasin. Mirë dita. Mirë dita. Si jeni? Mirë, ju ajnë mirë. A, po mirë, flisni shqip? Dika po. A, si kaloni, ku shkoni ta? Të gjumaz du shku. A, në gjumaz, ku ishe? Shpaja. Ku i kje shpinë? Poshtë.
Ama poshtë, ama këtu në fshat Jelovjan apo ende më poshtë? Po jo jo. Po për Jelovjan. Ah, në Jelovjan. Po. Ah, të shtëpihet po, po. Më poshtë, si le i pash. Po. Isha ande. Çfarë bën? Tash si ke kaluar sot ditën? Kush? Ju. Punon në shkolla. Te shkolla? Po. Çfarë mësues apo? Shërbëtor. Ah, shërbëtor. Me ju me Edhe si është të jetë shërbëtori shkollës të fshatit Jelovjan? A është mirë të jetosh në këtë fshat? Mirë me... Qëfar të mirë është ka këtë fshat? Këtë puna kam këtë më më e shqyqë. Qëfar ka... A duhet vinë turist këtu të vizitojnë këtë fshat? Pak. Nuk vinë, a? Do vajën. Prej poshë, prej fshat nave tjera, kalojnë në njëherë këndi? Shëdi bërë. Shëdori, dali ime ljudi ovde ka shtë të zaminu e do të kamen janë e otozdova. O, misafiri pomlë ku kusakësh. I na kafe idet, i na qaj, i na sok. Shota. A ka qaj sot? Ka. Mirë, kur do të sejmë të vidë pi qaj tash. A, janë, s'ka problem. Aj, të vëllë mbarë, mos ju bënoj. Aj. Jelovjani u përmen për herë të parë në shekullin e 17. Jelovjani është vend banim me karakter kolonial. Përgatësisht, banorët e parë të Jelovjanit kanë ardhur nga zone e gorës së Kosovës, lume e Shqipërisë dhe nga Anadoli. Jelovjani në fillim të shekullit të 20 dhe pas tërheqjes së perandorisë osmane, u prek nga një valë madhe migrimesh. Kështu që sot qytetarët e Jelovjanit dhe pasardhësit e tyre kanë migruar në të gjithë Maqedoninë dhe në mbarë botën. Migrime më të mëdha bërehen në kulmin e luftrave ballkanike, dhe migrimi kryesisht drejt Turqisë. Ka familje që kanë emigruar në Bullgari, Greqi, Rumani, pastaj në qytetet e Tetovës dhe Shkupit. Një valë e dytë migrimi ndodhi pas luftës së parë botërore, ndërsa valë e tretë ndodhi pas luftës së dytë botërore, kryesisht drejt Turqisë. Jelovjani në 10 vitet e fundit është prekur edhe nga migrimi i madh drejt Brendësisë së Maqedonisë, kryesisht për arsye ekonomike. Të shtëpia tani janë banume, me njerës. Po, po, ka, në disa jo, disa sigurisht e ka. Këtë shka e ka, kjo shpe e ka. Po, dhe gjojnë edhe disa zërë këtu. Po, po, ka shumë, nuk o bashkë shumë këtu, amon shtajnja, shtadhet, shpaja janë këto. Cilët jetojnë për momenti? Po, po, për momenti janë shtadhet. Kanë edhe pak shtëpi, plot, qenë kanë banume? Këtu e ka një 240-250 shpaj. Pejzazhet që i shikon këtu të manisni, të vjen vetëm të rish, por po të duash të kalosh një natë tek e të pamundur, sepse nuk ka asnjë hotel. E vetmja mundësi janë banorët, por duhet teksuar se në këtë fshat tipari i bujarisë së tyre të Rokfort. Dhe siç e do zakoni, ne nuk mund të mos respektojmë zakonet e fshatrave në Djela me ne. E themi këtë sepse kjo rrugë tani do të na dërgonte në një shtëpi. Banor autokton të Jelovjanit. Dhe si shduket, këtu çdo gjë akoma është si dikur. Shtëpi e cila të jep të një ndjesi të cilën nuk mund të ndjesh asnjëherë kur je në qytet. Qo një derë hapur edhe pse veç që jeni duke e parë se nuk ka edhe shumë banor të mshatin Jelovjan, por derë e hapur edhe qo një zonjë e cila është duke punuar. Do të flasim shqip apo në gjuhën gorane, do ta shohim. Mirdita. Do barden. Mirdita ja ka të virë shumë. Ha. Mirdita. Mirdit. Ama na mirdit, mirdita në albanski, ka të se. Uba. Hajde da sedne me. Evo sedni, evo. Do tulemi këtu të shohim se çfarë është duke punuar. O, oh, sa mirë këto, janë krejt bio. Ovi e o celose? Qera gje kupisim. Qera? Pa u ima i ovde radja. Ima i ovde, a? Ama ovi, što pravi s ovi? Me gje kupile ti od tepovo ja gje kupisim. I što si praviš? I që gje varim, i që gje jatim. Që gje varim? Dobri se ovi, a? Da, ove gje vike sega šećerke. Šećerke. Neka naprobić na pčinku, ja sam blagi kad šećeri. Da, mnogo se dobro znam. Da.
Ja se vara, ta mai edhe ne sot nëse do të kemi hapësirë kohë, do të kemi mundësi që të shijojmë së bashku këto mistra, sepse janë të ëmbël si çiçi. Jo, ja gëverën ubave së za çaj, za bubrec. Po, jo, vje. Po, jo. Za bubrec. Da. Në ka dhe një savish, po? Po, ku bulet bubrec i çaj që guvarish i që opish. Me sa dele zhytu. Qenka. Ajde, le të kalzim. Kon pyrim vogos me sa dele. Pe që stuara, në mërë kërkutore, kërku 20 tuara që në atë qenka. Kom piri im qenka? I kom piri radja lëmbogu, qenka, pa malo kërku zede një sadil. A kom piri mbogu, a vë pole nashë kom piri nëse radjali. Dolu vë pole, zna të dhe ka nëse radjali? Ne, ne zna. More bilo pole cilu, more. I posle kogo... Ko se isušilo veče, ko se provlekla vodata, ovde sidalo su brodoj. Si vidim brod na Bakardanč. Od dolu gi zakačuvali, gi vlekli nagore. Ti od koliko godina bilo kuzneti? Ne kuvala, mene ko mi prodava v tatku, če one se jentuar kompiri, če done se za tuar vakvu. Golemi. I nije su tija sme se. A, jam bo prodhime të mira. Da. Domat, të kompirave, patateve. Pa që prodate dva tuara kompiri, që donet se 4 tuara zhito. Posle zhito të mi smo prodavale na Goranci. I sme se krepile tak. Da. A kako bëshi koga se maži? Kako se maži? A ja? Se što dujda da te zeme? Së konë. Së konë? Me kalj? Kalj. Aha. I së lugje? Da, lugje, po. Kako bëshë obleqene? Pam ti znaesh kako bëshë? I të tavi nosia sega, a vajas me ga ushteli. Sme ga navreli. Snimale nosia, ubava nosia, snimale košule, naredene. Što nosile košule, aha. Nije na albanski kažeme dimi. Tako nemalo lično ubavo, bili proste basme. A ma jo to ovde, a... Da, da, tu i ka... Tu i ka bilo... Naprege pishuale, dakle. Od septe. Da. Fityr, janë kanë qenë. Që ki napishe, i poslu që im stajet tu i ka fis. A ma nakit, s'te stavile nakit? Nakit, ne malo nakit, nakit. Ne, ma shumë. A ma, vi, kako go najdovte mažot? Mažot si seli od gora. Ама како го најде ти од кој? Епа како го најде, го засах. А во ни биле, овде се селило село во наше. Све се селило, ошло за Турск. И после кој стигнав, овде купував. Купував куќе, се селиле од поле, од гора, од секеде. И после мене брат ми сожени со сестра негова. Ja go zdaj njego i sme napravili Trump. A, familija. Da. Čekaj, sega ti, tvoja ta sestra je mažena? Moja ta zova mi mene, ona je za brat moj mažen. Za brat, aha. A ja za brat njezim. Sestra na mašti, bate je mažena za brat ti? Da. A, me than, vëllau i zonjës është i martuar me motrën e burit. Janë të ligo si pak. Në se zima, lëmëm një, nam në një dava atoga dejka za bratët. Një ne ide me vë Tursku. Da ka ide vë Tursku, mene majka në misakala da një ide vë Tursku. Baba një është la, svi një është la, ona ne ide në delija vë Tursku. Ti në të qirë? I mi ostanë në. Në sështë të bi, ostanë dhe ste ovde. Pa smo ostanali zbog majka. Da. A ova kuća koliko godina je? Nema mnogo ove kuće. Ne je mnogo stara? Ne, ni od, ni taj gore. Prvo gore sam se zela ja vo stara kuća. Ko je sa? To je drugota ili ne? Ne, ova je nova posle napravljena. Tija kuće bile od gornja strana. I ja sam bila gore mažena vo stara kuća. Ko stara od ova? Стара, много стара, кузня когашната. После ние овде сме направили, они направили горе. Горе и горе и аз съм го направила кучата.
Prvo gore sam živjela, posle ovdje smo došli. A ovdje koji go napravi ova kuća? Majstori mi ga pravi. Majstori? Ovdje seljani me. Mene mi biv dajđo to je što mi ga pravi. A, dajte. Mi jesme bile mnogo na tesno i ona dajđo mi veli će ti napravi, dajđo kuća, ne da ti bile plivna. Da, ama vo dobro mesto je svega. Boja mesto. Uvek čista. Mnogo je dobro. I on mi ga napravi kuća. Nije veli dajđo mi biv to je brat majke. I ono što me žali, što sam nemala, 7 djeca sam imala. A, 7 gima, eto, čerka mi bila knjiga mi žena. Pljot fmi, pa se pa, šta fmi, 7 djeca, čerki i? 5 čerki i 2 sina. 2 sina. Kada žive sada sada ovu? Čerka mi bila jen knjigo počinala. Da, mi pa govoriš. Šta fmi? Druga ta jedna, evo, Skopje mu žena. Jedna je obitala mu žena. Obitala, aha. Jedna, i ona ovdje bila blisko, bile komšije, i ona ošla u Skopje. Jedna u Švedska mi ošla. Oho, a dođat nekoga što siste ovdje? Dođa, evo nek na bile. To je što mi se javi, ona Nina i malo. Posljedna ne sam ga rošla. Da, svega što ti se javi. I ti. Pokarala, biv golep. Svega nemamo. I ja ako sam ga rodila, nemalo ni pampers, nemalo ni pelena, nemalo ni... Ništo, ovako, no što je ništo. Prvo djete što mi bilo, mi odalo ovako, kada je Čićana sa fastanče, bez donče, bez ništa. Bez ništa. Toliko što smo bili bedni. U tije vreme da nas se vrati već. Ama kada gi rodi? Ovde? Ovde gi rodi, sve doma. Ти чист ми е тан линдом што ти, може интересанта. Да, све овде. Свекарва ми била мало кад помлада. И со свекарва сме. Да. Ја немам и дано на лекар. Никогаш? Идам на лекар, ама за да родим не сум идал. Да. Другите сви јатарви ми роди. Да ти си била болна некогаш? Болна не га заде. Зашто овде многу е добро? Воздувата е многу добра. Сум била на плуча, сум имала, сум се лечила. Сега пред пет година ќе направи мотор мудрив. И потрез мозок сум имала. И овде ми било пукнато. И опе сега не сум баш убава, така ми се врти. Ама сега добро се? Сега добро се. Добро изгледаш. Мир, тани дукат ме шундет, шумир. Се цек тоа што ајри шуми пастат. Natyra është e mirë, uji është shumë i pastër. Dhe patjetër që njerëzit janë të shëndosh. Edhe është mirë të vish këtu për një vizitë, sepse është një fshat më ndryshe, një jetë më ndryshe. Drugo është që mi ka zhuvash. E pa drugo e të ti është da vi ka zhën drugë. Sega një mlogo... Doa gjatë gust jo. Sega mlogo një ubar zhivët. Mnogo ubar. Bolaj që da ne vidi teve që ka nashtë. Što pravisht cel den, oca bajle? Што правим? Ето ручек му спрему им намажат. Ручек? Денес што си за? Сега супа му сум варила. Супа? После ќе му варим месо со ориз за вечер. Ориз ме миш? Нона Шефија ишто ни груан га тото цилет да бънте то ндиеш вртет мир. Пасиони ме и мал че киште, ишин люлет дhe njerësit. Në këtë shtëpi të gjithë turistët e ndjejnë veten si në shtëpinë e tyre. Nëna Shefije jetonte vetëm me të shoqin, të çelet shpirti dhe mendimet kur takon njerëz të këtij. Sega në ato e vreme, koga si bila mala, ima shestruja, voda... Ne malo, lambe su gasë, su lambe. Sveća ne malo, samo lambe. Po što pravi të bëf struja? Ništo, mi male qumbina në shporeti, vërnik s'mi male. Vërnik, shumë vërnik? E pa vërnik s'me pekle lep. Aha. Trepnje s'mi male zemljane. I vo zemljata, evo vakve trepnje s'mi male. Evo vakve. I ovde lebat që go stajme vo voja, i ozgora që pokrijeme su vërnik. I që si čenkar në vakve, që su meleme, ja sam ge pekla vo... Малова сум била, па со брат ми починав и братот,
ќе ставиме дрво во врник, па двајцата ќе фатиме дрвото и ќе го ставиме на другот. На трепњата, трепња снавикат. Ама ги памтиш сите овие? Е, па јас све сум ги работала тие, да. Па мало вас сум. Ама вода каде го земате водата? Вода од планина сме зели. Сега имаме вода да се удавиме, ама тога немало вода. Сега има многу, а? Сега ето пълно вода има. Овде сме имале бразда, ни га покриле браздата. Да. А дали имаше некое место каде младите девојчиња? А, немало тие, ништо. Па кога се мажеле, како ка се мажеле, виделе? Така, мажене... Има ли некој место каде... Ево е праше го, е, после мене ју е... А шета пун со дејка. Другите шета, але он не. И по него што била, не. Ама се мажеле без да го видат... Не бе дурно видят, не се мажат. Напред тија било... Тија било мајка муа ко ми била... Ко се мажила... Татко мој има сестра во Нјасело мужена. И он чиде там, ама она ќе го гледа низ пенџер. А, низ пенџер. Да не га видио тото. Тога па. Да. Дардулак е ка ве. Е, тога било бетер, ама после не. После и ја да сме се гледале ми од близко, не? Може да се гледаш. Ама ти го виде мажата? Бата. Да, би го виде. Прво не го виде, после го виде. Кога после? Е, он не бив дома. Он бив во Београд на Гурбет. Дете, бив 16 години. Многу млади. И после ме неко ме дале. Ме дале убава, ако ќе дојду, ако ме бендиса, ќе ме земе. Ако не ме бендиса, не ме земе. И после те бендиса? И после ме бендиса. Та пубав да не ме бендиса. А зошто? Добро е сега. Ама сега добро, ма напред добро. Седум деца направи. Јас имам фамилија во Камењане, ама не знам да се живеат тие, најгоре во Камењане. Е, тујка имаме фамилија од мајка муа, фамилијата е била, Раковец. Раковец? Да. Сме биле у Раковец? Е, она била од Раковец. И баба ми била од Горна Павчиста, они знале сви да зборат албански. Албански. Ама збориле с Кришом браќа и сестре. Да не ге чуи никој да не ге разбира. А имала една свезнала од фамилијава муа и се омажила, ама таму тие разбирале албански. И она, они збориле за неа нешто албански, за Джемиле. И они после му рекла на секорот, ова е разбира, не збори се што пред. Ама ја сега кога ќе зборувам албански, разбираш? Разбирам. Кутон се чватлясон. Абе, разбирам толку, ама да вратим не знам. Но гдин так се е, ќе шите. А што имаше ја една комшија, све како збореше, Горанка беше. Цигански, Горанка. Албански, Крайчуваш. Торбешки, све јазици. Ние трупој. Па прсе, ќе па дете не ни учат, тево на черкава и учат турски јазик. Е, по фмеја ташен школ, чвар дјувај кај мсо? Школу македонско било. А, македоништо. Па, ко почнало школу, одма македонско. Овде имале некои идиоти старе, тие што ге викале, знаеш, ка ге викале тие, бе? Комунисти, не? Комунисти. Е, тие не давале, нема да биде турско. Тие школу ќе биде македонско. Ко требало севте да ни се отвори школу, требало турско да биде. Не, нема тоа. Скап. Шум фалндерит не дотиким, Тани. Сега ќе одиме, ти благодарам многу, унук начам и убе. Е, па сега, се чим ти бока мена, не ќе те видим неку. Да, ќе поминеш кај мен, ќе поминеш. Нејќе чудиторишна рана сојде дјепи, куна наше вие руанте ме мал, еде пар ниприт дем бесат. Мето цилин, киште вън на джум фамија да сај. Да кој уште дјепи, привитит ними нанчине джаждет е джажд, ка шум вите кој јан рит штат фмијет е зонјас.
Направив одайзо дете, ми ги състаев от две колепки и една колепка ми направив. Шум интересант. Па да торен, да дорастат и другите са. Ja, edhe këtë e ka ende, në të cilën është lëkundur. Ushte jota. Is në kuleba le tak. E... Mene sve mi sa ka le deca kuleba. Nije në në misë palo da ulegnë mi dhe spi. S'kam flejt në ryshe. E, përse. Vajnë së më imal. Imave që si stia... Po mi e t'jam pasuri. Deca të se bëgat. Da, bëgat. Pas e gatë shuam vnuci ku mi dojtja e vënjage lëginjam. A, gusakat i ti? Pas nima levë një gazi, kolekta, o të qërka të keve. E dhe një prit mbesat e pas kanë qekë. E, vësë vëveni. Pra ndaj e ruon. Do ndajshim nga nëna Shifia. Do ndajshim nga kjo zonja, që hapi derën dhe në mirëpriti me shumë dashuri. Sa e mirë që ishte. Dita ishte pak e nxehtë. Ky është një fshat malor me shumë kodra i rrethuar. Jelloviani është një fshat me traditë të lash patriotike dhe kulturore, dhe gjuhë e vetme në të cilën flisnin ishte ajo gorane, por asësi ajo maqedonase të cilën e kishim menduar ne. Si Bejdini do të më shëqëron të gjithë ditën. Një nga pasionet e ti ishte të gjithë turistët të mundëshin të njinin të gjithë fshatrat e kësaj ane. Qëfar të mirë është ka aki fshat, fshati Jelloviani? Po më për pare ka mirë me bëqi me ma shumë ka pas dhen këtu, afer 25.000 ca ka pas dhen. A, sa shumë pas ka pas? Po, afer derin 83-84 ka pas 500 lof. 500 lof? 500 lof, të mloja, e ne 500 voglat. Këtë fshatë ka pas shumë gjoja me patata, e kanë pas për para se e shumë, shumë patate. E shumë bjellë patatja? Po, po. Kanë shumë tokë të banorët të cilët po, jetën? Po, ka shumë në basë fshatët. Nga i bjellë tokët të po, këtë është tokët kulturën këtu. Po, është produese. Më mirë patate se për para, s'kanë pas poshtën patatën. Piktore kanë kamionë, po që është... Aha, do me thënë edhe fshatrat e tjerë poshtë janë furnizuar. E fshatrat e tjera te kanë marrë këto. Prej Jelovianit. Jo këtu, këtu, Urviqit, Novosel, Veshal, Bozovc, Lisec, këtë patat, pi këta kanë këtë poshtë. Ah, është interesant, po mirë tani janë mbjellet patatja? Po, e kanë, nama nuk kanë se shtenje, s'kanë, e kanë pas kolt për para, e kanë, s'kimi pas rrugën, veç me kolt e kemi punu. Shtejnë shkaj me traktorat, as rruga se kanë qelë, nuk janë qelë, e kanë shumë vogla. Po, e ne qështo, shtejnë veç këto fshatrat, ne në Jelloviani, ma shumë e janë zanatli, me zanatat punojnë. Po, me Maqedoni punojnë ma shumë akulloret, me... e marën me burek, me furën. Kajtë në Maqedoni ka afer 200 shpaje e kanë Maqedoni gjipunon me zanatat. Ma shumë shtaje marën se që këtë koha e kanë presh kajtë me bëjësia. E kanë lënë bëjësia, nuk ka, as lopa s'ka, as dena. Kur gjo s'ka, veç pak një 4-5 lopa mund të jesën shtaje. Ka ndë një familje cila ka lopa? Po, ka. Ndëruar ta shprit, me që jemi këtu, nga në dërgon kjo rruga, sa mahala ka? Këtë mahala është ka një, me ndojmë shtaj, 15 shpaje ka këtu. Banushme, janë banushme? Jo, nuk o këtë, po e në bashkën në është. Mirë, kjo rruga tani mund të ftoj, me qëfar ftoj, me kuaj, apo? Me raba që kënë njën shkaj. Po, pa problema, po? Për para ka pas shtaj s'ka. Shtaj është e mirë, pa këto rruga e kemi dreq vetë. Êshtë e kaluëshme, vetë i kemi dreq. Vetë i kemi dreq me paret fshatarve. Po, vetë banorë, kontributi i tyre. Komuna hiqë, se kanë dimu hiqë kur gjo, se ne bëjmë vetë. Po. E ne për ato të e ne kanë hiqë shtaj. E tashma për para ka qenë kjo, nuk ka patur asjo? Hiqë. Kretë baltë? Baltë, ka ketë.
s'ka pas hiç kurgjo, asni rrug se si ka pas, as kocka, as... A, veç, e qenë vështire ka luesht. Këtë shkoll e ka pas për njën 93-ta, 94-ta, e ka pas 240 cao. Shtaj e kimi 13. 13 zënës ka? Pa, 13 zënës. Në sa pak, shumë pak. Mu më vajnë keqë shumë, po këtë fshatë e ka shtaj rrugë, e ka e të kejtë, amon s'ka eksistenca. E mirë, në zënësit mësojnë pre klasës parë deri në të nëntën? Deri në të nëntën. Në qëfar gjuhë e mësohet? Gjuhë jonë, është gjuhë në Macedonishtë e përzimi me Goronë. Pa, pa, pa. E mësim dënësit janë të fshatit apo vim prej poshtë? Jo, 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 këtë janë këto. Fshatit, fshatit Jovian. Jo, jo, zënë profesora ose... Asë një, di e kemi pi fshatit. Këtë janë pi jashtë. Tjerët vrim prej poshtë. Po, pi poshtë, me për para s'kanë pas, asë një s'kanë pas. E ka pas shkollë, e ka pas për me boz profesora diçka mon se kanë marr, se kanë punsu. Nuk është punsu. E ne kanë hik, po. Po, është interesante. Kjo edhe për të ardhur keq, se si pa. Mundet. Po. E ne shtej para 15-20 vjet e ka pas shumë një 80-90 zonc, pe kemi lip ka komuna, e kemi lip me punsu, doni mësus, doni në sent po se kanë pru aspun as komuna e Bogovanës. Nuk është dier kjo. Po. Mirë, po ato nxënës të cilët e mbarojnë në klasën e 9, masandej si e bëjnë, ku shkojnë? Njën para 2 vjet me ka rutojnë? Me kombi ka pas një firmë e kanë qiu zonës njën të tofë e ka të kjetë. Po, shtej që një vjet, unë e kam qikën, e shkojnë shkolla e medicinën, pi vjetin gjithë kalu, une me zorti, e kemi në qunë, une kam shku në Shkup për veç me shku në shkollë. Në Shkup? Po pse jo në Titov në Shkup? Pa, shkon Titov, a më mpin Shkup, une vete paguj rrugën, se komuna nuk në apën, nuk e paguin... Nuk ka levizje transporti? Levizje transporti e ka, pa nuk venë. Nuk vjen deri këtu në fshatë? Nuk venë se e kanë marë pare, a ne s'kimi kombi me ene pizorti që ene që këtë vjetë... Duhet të shpërnguleni për tjetu atje. Ene që këtë vjetë, mendojmë se në tre zonë që ka për shkollë mesme, që shkojnë në Titovë, pas ka kombi. Nuk ka se me qëfarë? E në shtaj da hikin e në këto. E da ta du shkëm bërë. Ja dretov me qiraja, qëkon, ja shkup, morat me zort, nuk ka. Po mirë, përse ju si banor nuk merë ndo një iniciativ të bje që transporti dhe këto? Pa, qeveria është për shkollot e mesme, e ka tenderat për... Dhe ka për obligim. Po, obligim e ka të shkën shkollë. Ma nuk e lishojnë, ato e marëm pare ne s'kimi prevasë. Shka t'i bëjmë? Ne me zorë që ne bëjmë. Para një vjetë e kemi bëhë shumë problema, e kemi pasë, po unë është erhëm dhe lapë i zotit se ne e kemi privat, e paguim, ma kush s'ka atër gjithë bëjë. Pa shkollë da mbetën qalën. Ja që këto di ose tre zonës, shtaj nuk kanë prevasë. E gjithë bëjmë. Po, pa tjetër e kanë që shpërnë mullë. Pa tjetër morat shkojnë baban e ati përna në Shkup. Burek gji, marojnë zonat, e në shtej morat qëkoj me familje këta, e da shprasat që ka qëfjat, da vdikët. Se vendin e meherë, këjta në regull, aman qëfse s'ka për calët, ne imi përveç, jetojmë për calët. Sepse jeta shumë e mirë që në ka këtu. Po, shumë e mirë ashte, shumë e mirë. Se mund të egzistojnë në pikta, amë në skimi asë komunë, asë një personë nuk e marën komunë të punësohat. Se kajtë... Ka të shkollumë? Ka shumë shkollumë, e në magistra e ka këto. Amë nuk e marën. E ju sa fëmijë keni, tre, apo? Tre. Dy djemë dhe një vajzë, po? Njëni e kam Shkup, njëni e kam Sloveni. Ha, du me thënë edhe ata janë shpërngulli, po, janë shati. Qikën e kam 16 veçare, shtaj i shkonë shkollë. Po, edhe ajo jeton të posi shtë. Po, morat se nuk e lajmë, qika është shumë e mirë për medicina, nuk e lajmë pa shkollë, se shumë inteligentë është. E ne shtaj
Ta lam pa shkollë nuk mundet. Nuk mundet, nuk është mirë ashtu. Po, nuk mundet. Këtë fshat është mai vjetër si këto fshatrat poshtë. Fshati mai vjetër? Mai vjetër është Urviqit, masën e vinë... Po, masën dhe Jelovjani. Po, po. 900... Gjamaja i kemi para 900... Afër 940 vjetë. Unë shumë e vjetër. Gurin e ka. Shkrume. Po, qenë ka shumë e vjetër. Do të shkem ta vizitojmë pa tjetër. Tani në cilën mahal jemi duke e ecur? Se shtaj qëkojmë në mahalën, shtaj vajmë në 150 metra o qendër. Kjo është qendër fshatit. Qendër e fshatit? Po, këtu nalë. Ka kafene shqitore këtu? Ka pas kafe, sebe për këto, këto gjoja, s'ka prevoz, s'ka punësime këta o komunë, s'ka... Po, afer, nuk e di bashkë sa, amon... Shumë banore kam pas këtu. Banori 1500-1800. Kanë jetuar në fshat? Po. Për cilët vite bëhet fjalë, cilët kanë jetuar gjithë? Shtej, për mendoj për votimin e politikanëve, e ka afër 500 vota. Shtej. Për momenti? Për momenti, se liçka, me liçka kartën i fshatit është 540 vota. A kur vajnë për votat, vajnë. A ashtu nuk vajnë asjani. Ashtu është. Pas ka edhe shtëpi të reja, së sa po ndërtuara. Po, këto e të reja. Këtë fshat nuk e... Nuk e lënë, ka njërës të cilët nuk duhet të lënë. Nuk e... E bëjnë shpaja të reja. Si cale, ne e kim, mendojmë, ne e kimi enë në shkup. Por edhe këtu. Enë këtu, o ma këto nuk e lënë. Tu sërish është ma mi. Asë nuk e shesëm. Ju tani jetoni këtu apo shku? Po, këtu jetoni. Çdo ditë këtu? Po, çdo ditë. Si furnizoheni ju dhe banorët e tjerë me ushqime? A i keni problem për çdo ditë? Ma, për ushqime? Nuk, kemi kajtë. Kajtë ka... Më thoni merni prej qytetit apo se qatë? Po, për qytetit, për të tova. E ne ka këta në dyqana, nuk o problem. E ne kemi kafe, kajtë ka. Kjo pjesa këndej të shkallët të cilët sa po qenë ka ndërtume? Po, shtaj e ka ndërtu se kjo një mahalë qeter, se ataj ka atër afer 60 shpaje. Edhe tani edhe këta banorët e tjerë flasin Goran? Flasin Goran, kajtë Goran, e në po, e në unë jam gjyë jeme, është Goran, po, e në Shqip jam... Po, edhe shumë mirë e flisë të Shqipën. Po, se... Familjes, ne imi përzitë, duhet të mësojnë e në Shqipë, e në Gorondë. Nuk o kërë një farë problem se ne nuk imi larkë për këto fshatrat qërat janë Shqiptarët. Po, shumë hafër. Hiqë, shumë hafër imi. Dhe rruga, e cilën ne patë, dhe vetë ju, kur vjen nga fshatë kamjanë, është shumë hafër. Po, po, afër 5 kilometra. Janë shumë pak kilometra për të arritur të fshatë. Se që, këtë shpaja... Pamja duket manica, ndej, bjeshkët, bjesharit. Këtë, kjo, nalt është këtë private. Pron private? Për para, kjo, e private, se kjo, këtë kumpira, ka pas për pare. A, jo pjesë është mbjell me patate. Shumë se nuk du të bësh me traktor me gja. Se me... Vetëm i mbjell? Vetë për para. Punohet dhe mbjellë? Po, po. Shumë tokën e mere është për patate, po. Tu është shumë i mere. Po mirë, përse tani nuk e mbjellin? Ata banorët të cilët janë këtu? Pa shumë me asoj, me ato nuk mundet të egzistojnë, se këtë fshatit egzistojnë me një gjonë nuk mundet, se për ato e kanë hikë që këtë shpaja. Po, dhe kjo gjitha shumë e re. Shtaj e kanë dreqë, para një vjetë. Shumë e re. Po, rrenë shkup. Jutojnë në shkup. Po. Ata shumë nga athër këtu. A, sa e re qenka. Po, shtaj e ka ndrejtë kejtë. Po mirë, tani kur vinë? Si qële athë janë gjuma nga kësham të vinë. A, ditët e gjuma nga vinë këtu. E ne ka të shpaja. Po, qenka në trejat, më dhaja. Po, se këtu është, këtë fshatë është shumë i lidur. Njëri me tjetëri. Njëri me tjetëri. Po mirë, martesa të ndodhin me fshatrin, shembul, fshatrin Forbiçnë, ose dërmjet veti. Po e martesa?
ne me urveq shumë e kami, ma shumë par para e kemi pas ma shumë martesat me Novosel Olovjan. Shtej, unë e kam nasje për urveqin, për gjallin tërë. Po, prej fshatit urveq. Shqoqja jeme, Rametli, ka kanë të i Vrestelic. Vrestelic? Po, nuk ka farë një asë një problem. Po. Ne, e në shumë ka për para, e kanë pas Pirakovec, Pin Gjergjevisht, Pin Lomnic. Po, marrë dhe prej e saj. Po. A shkohoj tani në pra të fshatrat tani? Pra të fshatrat, po. Mu të shkohet, ka rruga, po? Rruga në Novosel, Pin Novosel, shtej, është rruga kryesore, është kanalit për Mavrov, e në drejt shkojnë njën Mavrov. Mu në kalosh? Po. Edhe dalë është verës, është shumë mirë. Pa, këto turista... Po, vinë turist, vinë? Po, shtej ma shumë vinë se këtë gjë kanë qëllë kamioni, gjë kanë bërë këto... Ujvarët. Shtej e ka nejë shumë, pi Angli, pi Holland... Minë pi vendeve jashtë, po sa mirë që nga. Shumë mirë. Për vizitë. Aman, për vizita, ata veç qeveria nuk e këtu është vendi turistike, mund të bëhet ma shumë bëhet këtu, se ujë, këjtë e ka këtu. Po, gjithat mirat. Po, gjithat mirat. Ujë është i pastër, është përpi. Po, përpi është, s'ka ujë, matë mirë në, mendojmë në Maqedoni, matë mirë ujë t'in s'ka, pikta është matë mirë. Rjetë të mamë prej sharit. Po, fisharit, këta fisharit. Zgjimi në këtë fshat të Magjeps, shtëpi të vjetra, të braktisura me dykate, dhe gjitha ngjan si një përradhë, dhe ne po vazhdonim të shkonim ende në drejtim drejt fshatit. E si është ajo koha kur vjen sezoni i verës, a kthehen ato prej mërgimi jashtë këtu? Po, sezona pa që është njën dheti ka kanë këjtë këto. Këjtë këtu më shatë? Ka gjallëru do me thamë shati? Po. Këjtë, këtë shpaja vend, këto rrenë shkup. A mamë si cëllë jafë vend këto. Po, këtë shpaja për vikend? Për vikend janë këto. Këtu shëro është? A mamë, existenca është e pak problem. Se nuk qeveria nuk... Nuk keni përkrahje, më shtetje. Përkrahen, kur gjo nuk e përkrahen. As qeveria, as komuna, as... Se pse e kanë për para, e kanë pas shati, 180 shpaj, e kanë jetu këtu. Dhe atëherë ka qenë koha me e vështirë. Ma e keqë ka kanë, s'ka pas rruga, s'ka pas... Po, e kanë jetu. Me 3 cola, me 5 cola, me 4 cola. E kanë jetu, pse, si. A ma e kanë pas... Pak, bëjsi e kanë dhanë qeveria për para, shtaj, dhe që mare. Po, tash nuk ka, si vëtë që nësë ka. Që këto vjetat një pin dimishin, shumë, veç poshtë shkonë. Êshtë duke ranë numërë. Po. Edhe ndoshta edhe më tepër do të bjenë dhe do të largohen pëthoj se të gjithë banorët. Pa që? Shkapu fmive. Shkolla me 13 zanë do të eksistojnë, po do kush, nuk i dija, ka qef me mshel të shkollat, nuk i di, se nuk ka prevës, nuk ka asoj, nuk ka gjithë, morat të që ishtë qëllë. Du gjallrojt edhe më tepër, jo të mbyllet, ngellet fshati pa asë një njeri. Po, se këtë fshatë është vendin e ka shumë mirë. Shumë? Shumë mirë. Nuk është dëni, adin, toka është mirë, për me punu toka, është shumë mirë. Për këtë bëhet këto, grunin... Edhe gruni bëhet të? Bëhet këtë. Amon, njerës, që të shkojsh të lipesh diqka, dëni asoj, dëni për traktor, për diqka, qeveria nuk japën kërgjo, e nësë? Ato jo. Po mirë, të banorët ndërmjet veti si kanë raporte? Shumë mirë. Ska këtu me familjat, këtë e njofëm... Njëri me tjetri. Njëri me tjetri, se... Tani nëse më shojnë mu banorët e tjerë, se kam ardhur këtu, dhe flasë Shqip. Jo, nuk o problem ashtë... Jam mik pritës, apo? Për me pritë, sigurisht se ja Shqip këtë nuk e din, po ne pleqë, ma të pleqë ne e dim.
ma shumë, a ene këto trijat, ene trijat, shta e emcojnë Shqipit. Po, janë duke emcojnë. Njëni me qetri du të gjuha është, një gjuha është pasuri. Pasuri. Për mu nuk o problem se me flasë jam maqedonisht, ja goron, ja shqiptarin, mu më njësaj. Nuk, nuk kam... Nuk është problem. Hiq, po, edhe problem. Shumë mire flisni. Jemi duke arritë qendra po, e fshatit. Po, këtë është shtej, paras ka pas kafe agje, ishte qendrë. Mm-hmm. Në prapë është qendrë agje, amon këtu është shtej ka kafe. Qka është ajo? Kjo është... Qajil Vjelovjane. Po, ki është... Ashtë të pije, zëti Qajil. Po, zëti Qajilit, aja është kakan zavensi kryetari komunës Tetovës. Më thonë ndërkohë në vitin 1976. 76. Ka shumë vite. Shumë vite ka. Po, dikur e 50 vite gati. Ma, a se ka ndryshu? Pi atë vakti është qashta. E njëta. Këtë plastika e ka ndryshu. A këto është... Tu janë prej asaj kohë. Po, atë kohë është. E kjo ka qenë funksionale? Funksionale, po, dy qanë ka pas që vapat. E në shtej kam funksionu, po... Vetëm 10 maj, kur është Sinxheq, e ne vajnë këto të njofëm... A, për Sinxheqë, dhe me thamë. Gjem... E hapën, dhe me thamë, për Sinxheqë? Po, po, e qelen, e qelen. Prit, më tregoj tash si është kjo koha kur është Sinxheqë? Sinxheqë, jo, është e këtu... Festoheta? Sigurisht e ka një dimi se shkojmë, daljem... Në nga familja. Nga cila pjesë? Këtu në fshat? Në fshatë, po një vend të gje, bëjnë muzikë, tupana, kajtë. A, po. Se interesante, qenka. Në lidhe në me thënë krejt banorët. Po, krejt banorët vëjnë këtu. E në krejt bohët, gjibohët, me familjen, shtej mund të dëni nasje për Urveqin, në... Amon që kur të venë këtu, e bëjnë, si të thamë, shqipën, fjesën, e bëjnë vetin. Të në fshatë? Po, këtë. A, për interesantë. Edhe dasma, du me thonë, vim, bëjnë, edhe martesat, bëjnë krejtë fshatë, ma pas shkojnë. E bëjnë këtu dasma si tradicionale, masë ne shkojnë restorantin poshtë. Po. E të ulemi dhe du me tregosh për dasmën, tani mund të ulemi këtu, apo? Po, mundet, mund. Asa mirë qenë ka këtu. Rekon dasma, si bëhat këtu? Si është veç që një nusë? Dasma është me këtë me tradicionale, me këllët, me... Tradicionale. Po. Po mirë, nuk i kam vështirë dasma të bëhat tu në për të rukë? Për këto rrugë nuk është problem hiq se një 5-6 kolte ka, gjimë marën nosën. A, ndhe me kuaj mirët nosën? Po. Kur dhe bësh darsma këtu, morat me kolte. A, se interesant. Si veshme është me si... Me fustan? Jo, me fustan. Nuk është me fustana? Jo, me dimije, me kajtë. Me dimije? Jo, nuk ka, me duhakat, me kajtë. Se... Këtë fshatë është... Ruhet e ndi tradita e vjetër. Tradita e vjetër, sigurisht. Se 100%. Se që është e kë ka darsmën sineti? Po. Sinit degini, këtë që tonë në Shqipë? Po, sinet. Po, këtë nuk mund të shofësh asë një me pantulla, me... Këtë me... Këtë nusët janë të regullume, me dimija. Po, këtë regullumët me dimija, asë... E ne këtë... Dëshje tradicionale. Nuk janë bashkë. Janë dahat, grat, burat. Po. Po. Tradita është sigurisht një diqin, para një diqin jetë. E mirë, në dasëm është, qëfar gjuhe? Gjuhe jone është goran, si të pak lidet me gjuhën e Macedone, gjuhën macedonisht, se ataj asë, nuk është asë gjuhë sërbi, asë gjuhë macedone, ne e kemi gjuhë jona, është nuk e pastër. Është në Kosovë,
Macedoni ose Bulgari është gjua gorane, po ne thon, për ne thon Macedoni tërbesht, për gorën thon goron, goron. E në këto janë po parat në Jugoslavije kanë ndryshu, se ne imi njësaj. Ja goron, ja tërbesh, ja goron janë, këtë imi njësaj. Ngele gjithmonë po, njëtë, një. Po, po, po. Këtu është kur të bëjdem darsmën, unë këtë fshati është në darsmën. Krejt vim fshati? Këtë. Edhe ata të cilet janë shpërngulla, apo vetëm ata banorë të cilet? Jo, këtë janë gjion shkup, gjion manastirën, në fkatem darsma, se sigurisht darsma o këtu 1500, 1200, sigurisht e kam i sefira. Po shumë pas. Për se këtë bëjnë. Gjithë? Për gjithë. Edhe nusët janë të gjitha njëjtë regullume? Gjithë, njëten janë regullume. Qëfar dalon dhëndri me nusën? Ka mund të dalonë? Nuk dalohet, se ne jemi me çakshirat, me veshjet tradicionale. Dhëndri do me thëmë me veshje tradicionale, me kostumin. Jo, me kostumin jo. Këtë është me tradicionale, me çakshira që lujnë ato igraorna në Kosovës, me bardët, me këmajshat, si njësa jemi. E nusja nuk është me fustan bardë? Jo, me fustan bardë veç kur shkën në restoranti. Këtu është me dimi, me këtë... Kisha një ndjesi se vetën do njëherë e kuptojnë fill pas i takojnë njerëzit më të thjeshtë. Për dishmëria atyre është më praktike, se kjo e jona që jetojmë në qytetë. Shoh një banor i cili është duke ardhur. Përshëndetje. Si jeni? Tani do flasim gjuhë gorane apo gjuhë shqipe? Gorane. Goranski. E din shqip, nuk di shqip. Pak e din shqip. Pak. Ne znam. Mirë, u flas shqip, ti flasësh gjuhë gorane. Goranski znam. O, të nashiski, tërbesh. Ku ishe? Ka të beshe? Pef, na të ka po livadite, da se rashe të malci, idem u tamo, so ova bilka što je nekoja... Bilka ova se vika po našo. Kad je zemaš je tamo? Voli vadite ga najdu, se upotrebuva za hemoroidi. Se varje, ova se pije i tako, ima u našetu selu ima mnogo. A svega, kako se pije ova? Ova se se varje. Se varje? Se varje. Se varje i posle ga piješ. Posle kao si čaj, da me thamë pije si čaj për hemoroide. A ima mnogu shumë čaja këtu ka? Ka dhe të ndryshme? Kjetër čaja ka, planinski čaj. Majqina Dušica, ona maturka se di ka kaj nas. Majqina Dušica, kantarijum crven, čaj nane ima, da. Čaj nane ima, planinski čaj. Majqina Dušica, ima mnogo, mnogo ima čajevi. I site se bio, te jam bio. Da, ima i nane, ima nane prirodne, što raste u Bavče. Ima nane što raste u livadi, te dve vrsti nanes. Ima livadsko nane, su cveće. Ima nane, ja si imam doma isto svega, sušeni, ima i prirodno, što se sadi, mislim, po babčita, a imaju i po livadite. To je dve vrste nane. Majčina Dušica, kantarijum crven, crven kantarijum, žolti od kantarijum se kuva toa, se stava jedan mesec vo zetin, dor je cveće kantarijum od žolt, posle ko će cveće to sedi vo zetin, na kjuva i cveće taze dor je. Posle se upotrebao kantarijom, se upotrebao koga će se presećiš, neš? Kur friteš, da me tamo to? Da, to go stavaš i go zavaruva rana. Da, pa to je jedno medicinsko, biljka medicinska, što ga upotrebao. A se prodava to vi i šišli? Se prodava ovo, ja ne go prodam, mama. Kantarijom... Ima nekoji što prodava to? Kantarijom od žolt se prodava mnogo, go ima, sega ne. Pred jedan mesec go imaše polno. Kad će im buše? U livadite, ovo žolta ovaj, raste toliko, mnogo go imaš. Edhe sot është shumë nxehat këtu? Da, denes je mbolo top 36. Që mbron temperatura është shumë e lartë. Po, temperatura gradis treba të gjashka. Shumë, do shte edhe 10 sot. Mirë, si e kalon ditën këtu, kako zhive e të ote? Kako zhive me sega, zhive me malku lugjesa,
Малко. Двајца по двајца, како да ти кажам, маш и жена. Јас сум пензионер со жена ми и сите само така. Само со жена? Да, сите така сме, претежно двајца дома. Да, колку години имате? Имам 69. 69? Пензионер сум. Порано сум работил сладкар, сега во пензија сум. Порано пред 60 години се живееше овде без струја, без кола, без джип, ништо немало, ни пат, ништо немало. Што, со коњи. Што сте правиле? Со коњи, со да. Со коњи. Ова после се направи, не знам која година. Што сте јаде? Патотни. Што кенингрона? Патотни се направи, патот се направи уш 97. 97, 98, кој направивме од Камењан и Јеловјан. Да. 97, 98 се направи асфалт. Асфалт. Да. Пред тоа беше бил без асфалт, кал, без ништо. Дупки. Пред тоа бил дупки. Ама ова е интересно. На дима чварка не ба, во зима што сте правили? Во зима многу тешко беше. Кога има снег голем, живеат неколку фамилии, 20 фамилии живеат, по 20 тројца. А бон шум в тоа од кто дими? Бон, бон. Шума? Многу ладно, многу ладно. Многу ладно. Ученици има 6-7, школу, да, школа ка джаш ученика. Шумпа. 6, Шумка, 6 ученика има, од прво до 9. Ја те ецим да има трго. Ученици има 6 ученика од први разред до 9. Нема школа. Ене ни дивја травја тамшили. Еден да ден била школа. Превозно ка? Станција. Превозно. А бие шум бор димри? Би, би, би. Бие шум. Ка ни метро, ка джис, ка ња джим. О, пара, пара ни за две кту. Пара трала две, ди метра. Да. Ди метра, кара. По чваркан бо банорот а те? Банорот. Гири, они куќите ги со лопата, знаеш, ги, да. Ги чистија да не, да не падне. А, е, да бе шум. Ака шум в тоа. Живот. Мир по рошнеци, стај... Димри тиер, се се рошчасиш кандеј, мунт рошчасиш. Моменталиш Јеловјан, кет Гурбет. Рекани? Кет Тато, Кустива, Манастир, Охриди, Стругас, Шкупи, Любљан, Итали, Германика, адиш, кет... Па. Кет Пушт. Е, Матаја се ке понуси ембл тоа. Ембл сира, мајстор, колаш. А динен де ти бош ембл сира? Един. Шкар колачеш? Победим, баклава. Бајте мира? Ба, мира. Крампита, шампита. Кет, суби колаци. Рейта, тоа, таш не насевим те јуш пијаду на бош баклава. Ани, да би... Да воје бе си... Бо, ме сигури јан të мира. Са вјечар ке ќен кур ке фило од баш мбрсира? Колку години имаше? Кога почна како слатки? Кога почна има на 25 години. На 25. На 25 почна. И после мајстор иде. Сум работел во... Каде? Софија, Българи, помнам, Туркиш, Кроаци, Любљан, Сплит. Модрича, Бори, Ниши. Шум бенде. Кет Југославија. Зета ние не ти се риш на Вен Линдје, је тони да ме тон кту, вето ме груа. По, груа ме му. Само со жена. Ди, ама... Двајца сме, муш и жена, претежно. А дивни га читети? Ку? А шкони до ње дивни га читети? Шкони, по. Те тоа, дивни? Уне кам ни дјал, ме дицол, Рај Чаирит, аѓе Шкупи, пунон Рамсторе, си ти моледиш. Да, си ја. Ка Дицол, аѓе е не Банескан, Емнон. Е, ми, ракер, пър викенд, а винди? Па, ча, ста, не муј, ка ти му пушим. Пушим и да ме тан? По. Ај, бен кту, се интересанте. Му пшкојн дикун тијетар, по крејт пушим. И са е кан, вим на пшар. По. Ошт кнеци. Сега сум бриш има еден месец со жена, па куќа ми таму. Близко. А, ти има по. Хидаме да видите. Се во однесем кај мене. Баклав, да. А, не, а моментарично ка. Да. И тај. Да не грешим, знам албански, ама... Многу добро, шумир ти пол. Ти ни фјал, он ни фјал. Шикој си до накуптој. Е, па ти. Nga banorët e zonës janë grumbulluar shumë bimje kurse për shitje dhe prodhimin e lëngjeve. Çaj, mali dhe boronica janë disa bimje mjekësore të rëndësishme që rritet në këtë zonë. Gjithashtu, rritet edhe dëllinje e kuqe, kamomili, hitra, shtogu, thana e shumë të tjera.
A bëhen ngështenja kënde? Po. Bëhen ngështenja? Po, ka? Po, po, ka, ka. A, kur bëhen ngështenja? Të dhe pa? Ngështenja e ne... Ja, një muaj e gjimë, sigurisht. Do vim prapne? Po, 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 jo këtu, pa... Pjesa më lartë? Po, më lartë, po, pikëtu. Kjo, këtë guri, ka kon 50 metra më lartë. Sa guri matë. Edhe kjo ka rëshqit më poshtë, po, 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 këtë shpara, ka kon matë guri. A, tje lartë, nart, po, edhe kjo ka rëshqit. Po, po. O, një shëtitje gjatë në fshatë bëhet në më pak se një orë pandalesa. Tani radhën e kishte xhamia, një nga xhamit më të vjetra në vend. Tu ka kanë xhamaja e vjetra, e kanë prejsh xhamaja e vjetra, e kanë dreq, i kemi ndreq të rria. Po, xhamia e re. Po, xhamia e re. Një ka shumë e re xhamia. Se këtë xhamaja e ka apër 900 kusur vjeta, është i vjetra. Që ka shumë, shumë e re. Po, aman atër... Desha të bëjmë vendi qeter, pas e kanë lishu me ndreq tria, veç të prejshëm atë vjetra, e kemi ndreq tria. Ato no. Nuk dojë, atere s'dojshat bëhat ashtë ato, se ne kemi ne kemi dojshat rej atë vjetra. Endet të bëjmë, ngellet e vjetra, po, po bëjmë një tjetër. Atere se kanë lënë me po tria, se mund bëjmë veç atë. Vetëm në atë vend? Po, në atë vend. Po tani qenë ka shumë e bukur. Po. Tani kjo rruga nga shkon? Kjo rruga shkon në rrugën kryesore, është e për Urviq. Lidhet për në fshatin Urviq, edhe në Vosell? Po, po, po. Tani kalohet Urviqi, pastaj shkon pasën fshatin në Vosell? Pasën e shkon për në Vosell. Rruga është e mire, kalueshme. Po, po, kajta me... është asfaltuar? Po, asfaltuar është. Si dëmi me hinë gjamaja... Të hymë të shojmë gjami, pa? Të vizitojmë, por qenë ka duke e mirë mbajtë. Po. Dikush është banori fshatit. Po, banori fshatit, ne... Unë ma pak se 25-30 persona janë për ditë. E zani kush e tjere? E zani IFG ishte... Vjen do me thamë, vjen shto dita apo vetëm ditat e gjumaj? Jo, për ditë, 5 vakta e namazit për ditë janë këto. Qërë, divet, to divet, e në njani e në qetri fkatën e zani. Tash sa, prej cilit vit daton? Mësak, që këtë eria është pi afer 97-a 90-a, ata e është. Këtë i viti. Po. Edhe gjitha këto zbukurime? Këto nuk e di, unë maj ria mu nuk e di pi... Kanë qenë, do me thënë... Nuk e di pi ku janë. Ku janë. Do me thënë kanë qenë edhe më përpara. Po, po, e në përpara ka pas, po. Hutbe ka konë në ashto, po s'ka pas minare. Minare, kur e ke nëjsh me ndreq minare, minare e ka pas, amon minare s'ka pas me cigla, me këto. Minare ka pas me drun, me këto, se kanë lishu. Po. Se e kanë, nuk e lishun me hinë gjamaja për para. Po që në ndalume? Po, ndalume, se... Se kanë vrejnë dhe njësë hinë gjami, po, miniherë... Zhrojan. Po, bukur. Shtejo lirë, alhamdulillah, që mirë është. O gjithë shka në regullë. Dhe ata pak banorë të cilët janë, vinë regullisht në gjami. Po, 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 vinë. Pin ka pi 7 vjeqare, një 90 vinë gjami. Për se ne imi fetarë. Po, nuk e shofëm as një flamur. Vesh një flamur e kini. Zotë jo, i pari i zotë. Tani ndëruar do shkojmë në pjesën e parë për kur ka fillu fshatit. Kur ka fillu fshatit të, është me egzistu. Këtë fshatë për këto, për këtë mahale, unë ishë fshati Olovjan. Se kjo është shumë i vjetër. Nuko sigurisht njënë ma shumë se 800 vjetër. Shati? Po, ma shumë. Rekur eksiston këtu? Po, ku eksiston? Që këtu është... Këtë ka kanë... Ene për para ka pas gjami e vjetër.
E kanë zëru afër 87, 88, nuk i di bash halis si... Omon për këtu është kakon Gjamaja. Këtu, mas Gjamaja, kakon shkolla, shkolla i vjetër. Pa. U preshin shkolla i vjetër. Këtu, këto... Po mirë, këto sa të ndej këto gjurëzi? Shumë të nija, dhe janë enen rrenë, këtë Gjamaja rrenë në majtë gjurëzi. Po, në. Për mbi gurë. Po, mbi gurë, po. Ja, banorët, filluan dalin disa banorë. Po. I shojnë për para. Shumë, enë... Ku është pja juaj? Poshtë. E ndema poshtë? Po, po, po. Sa larë, qika. Ja, ba nuk është. Kjo e vendi i pari të këtu është. Ne imi otoktona këto. A, i... Ja, dhe një gurë tjetër këtu. Po, këtë janë gurë këto. Mirdita. Mirdita. Si jeni? Mirdita, juve. Mirë. Qëfar bani? Qëfar ke aty? Rush. A, rush. Mërë. E ke... E ke mbletë? Po. A, shbio. E ke mbletë? Këtë duqanë, po. A, duqanë. Mërë, mërë, mërë. Jo, nuk marë shumë. Ta është një dikoga të përvej ju... Mendova së është rush i Lëvjani. A, rush i Lëvjani. Ka pas për para, rush. A, sa i mirë. E kanë... Po mira, ka edhe një shqitora atë më poshtë? Jo, jo, Norveq. A, pre Urbici? A, në kam kini arte atje? Par Gjamaja kam shko, a gje... A që shkova? Po pse ju këtu? Pa në ka ogjë. A, si shtrolla. Dhe ishi atje... Në kam, a sa minuta shkom për ta pre Urbici dhe rikëto? 20 minuta. 20 minuta. Je loth, a? Po. A, shpejën ku e ketash? Une? O, larkë? O, larkë në tërmaj. Pas këtë dhe shumë. Falë ndërit për rushin. Kalëm shi mirë, sa i mirë, mjallë që jenë ka. Dhe kjo që jenë ka rruga e cilë në tërgonë? Kjo rruga është kryesore për Urbicin. E në këtu, familja shumë i vjetra, familja i gjikanartë këto pjesë, familja e Egoras kanë atë këtu. Nga Kosova. Po. Shtejka Kosova, po. Pi Gorën, pi këto fshatrat, Restelica, këto kanë atë këtu. Ma këto shumë i vjetre. Qenka e mbyllët me dri? Po. Mbyllët. Këtë ka pas këto shpeje, këtë kanë atë një familje. Një familje? Po. Prej, du me tëmë vitet e heshme, para 700-800 viteve. Kur ka fillu të egzistoj fshati. Po. Kjo është pjesa, do me thonë, këto shtëpi gjithmonë kanë qenë këtu. Po, gjithmonë kanë kakonë këtu. Pi këtu e kanë esë këtë fshatri Olovjana është pi këtu. Po, masën e ka ndreqa gje, se e kanë pajtë, e kanë basë bajtë lopan dhendë Karshaja. Po, baktia kretë në anën tjetër, ka qenë shumë. Masën e një ka një shpaja, ka një këto, kanë marë. Turqelikun ka artu, e kanë bo pjesë-pjesët... E kanë darë fshatit. Po, e kanë darë fshatit. Qenë ka këtu edhe kroj? Po. E kroj e është i vjetër, ka qenë gjithmonë këtu? Jo, këtë kroj është i kom dreqë për shoqin jeme. A, për shoqin tuaj. Po, unë i kom dreqë. Gushtlinë. Po. Mirë vetë arasimi. Po. Se i këto, tuj, se i mirë, tani unë do të pijë, se i këto. Kjo është... Marete kam bo për shoqen tuaj. Për shoqen tuaj. Po. Që 24-8-2020 e kam drejtë. Para 3 viteve. Po, para 3 viteve. Kur ka ndru jetë. Po. Të roni e ta kujtoni? Po, jetë e ka ndrun 2019, 25 shtatorë e ka ndru jetë. Dhe pas një viti është ndërtu. Po. Kroë tjetër, ku ka pak një pshatë? Shtetë dhe shkojmë kroë tjetër është sigurisht 800 vjetë. 800 vjetë? Po. Ende egzistona? Po, po, ende egzistona. Kjo familja, poshtë,
kjo familia e Kërlevcit është. Kërlevcit? Po. A kjo familia Lahaç. Lahaç. Lahaçosi. Kjo familia është e në kjo kanë artë sigurisht i Lahaçit i Shqipërisë. Këtu është më shumë Hirdita. Mai vjetër. Mai vjetër kjo është. Këtu. Kjo pjesa. Po. E quhen ne, e quhen toplec. Ja, kur je thuj, ta është edhe kjo uj është përpija? Po, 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 po. Kjo ujt nuk e ndrohet. Kur njëherë të bësh merime, nuk e ndrohet as ftoft, as gjef. Një sërë. Shto herë është një. Po, po. U sa flutra pasta, sa bukra. U sa uj ftoft. Edhe vjen larg nga bjeshtë. Jo, jo, këtu. Është këtu, këtu. Po, po, po. Si pas disa të dhënave nga burimet të ndryshme, origjine Goranëve është e diskutueshme. Goranët janë popull i vjetër balkanik, peja muslimane dhe gjua slave e vjetër, ngjason me slavishtën e shekullit të 6-7. Pa pritmas, do gjendeshim edhe të krojnë më i vjetër i fshatit, aty ku ishte edhe gjeneze i Jelovjanit. Si jeni? Kako ste? Dobre, shuqë. Shuqë. Što pravite tam? Evo smo u kosu, evo pisu. Zabjerim se not. A možeš da praviš mlove, da te praše za staro? Kako je da živeš v selo Jelovjane? Si još je to što šatin Jelovjan? Ka se živolo v selo. E, ne prašite ka se živolo. Zašto? Bilo ubi Bože. Ubi Bože, dobro je ovdje. A sega je hubavo. Ubavo je? Koliko godine imaš? 82. O, mnogo. Nesam ja mlad. 82 godine imaš? 82 idem u druga. Ama bolki nemaš ništa. Ha, bolki? Evo, u kes. U kes? Čidem jope sega, jope će se. I što praviš je tamo? Što praviš cel den ovde? Kjeda idem. Nema kjede. Ne, mama. Nema, ne. Ovde kad... Sika, koja je tvoja kuća ovde? Ovde, ako ne raboteš, nema ništo. Cilja ošto pija je ovde? A? To je tvoja kuća? Da, 52. Godina je prema. Šum vite pas, ka saj vjetas. Su koliko živeš? A? Su koliko živeš? Sam. Sam? Da. Сега моментално сам. Синот ми е во Скопје женет. Деца има три. У Киселовода му ја стан. А лажам. Ама тие доаѓаат... Хаќе ме доќе, дадете полне, ти ги идат. Ето тие е во старе години. Ово е мајстор... Ајек Андрич пија ме гур. Ju jeni majstor. Kajt e kam dreqë, këto... Indërtimtaris. Po, këto shpaja gjithë shofni, me gur. E, o, e, s'me gazidale, su tatku. Veto me gur. Vete me gur. Eto, vete me gur. O, interesante. E kam përpu... Se domde si i tri traktora kamen su më donosu. Prej ku i merë një gur, një kade? Od ovde kanal, shtje, dhe sharski vodi. Pinalt e marën... A i s'din me flasë Shqipë, po t'kuptoj kajtë, ama në s'din me flasë. Po, e kuptoj unë. A, da, e tatë këvallë Shqipë, një falë, një kërën. Babën e ati u folëshën gramatikë Shqipë. Po. E din të mirë, znajshë, ha? Rumunski. Unë bif ka ku detem u krajna, ona u negotin krajna. Piktau e kanë pënu... Ke rumuna, bombonxia. Ама, румунски префект.
Ovde dojdoa nekuje... Albanski profet. Albanski. Pred jedna godina sam imal najmalo 300 kila. 300 kilogra. Sam go daval po 300. Lanska godina 400. Sam go daval. A sega? 400. Nema što. Sega nemaš. Što da ti prejnja? 82 godine je star i sega je sam. Моментално. Па, теди ти дивечати е там вета. Па, и синот му е у Скопје, заминат е за Германија. За Германија е се. Ќерка му е мажена у Тетово. А колку деца имаш? Две? Кој, ја две. Две? Женску. Жена ми умрела пред 40 години. Оу, и не се омажи? Не. Кој да се омажи? Ја? Да. Не може друга мајка да ми биде на деца мује. Pa da, ma... Da, ide za... A ja sam pomničem i električar. Pomije, to bi 10 për ty, za tebe. Ja sam rabotel, električar, džidar. Čemo ga napravim kuća i struje ćemo ga postaviti. Distribucija tetovska sve me znala. On samo uk je električar. Bojen elektrik samo uk. No košte neka se kan šku škol, se kan bo kurđo, ama pr struja ošte distribuciji. Evana, e ka ban qelca kajt, këto katandit e ajen dreqe kajt. I regulon. I regulon. E ne paras, e ne parze të e sama kakan Macedoni, aj kakan, zdojsh atë bajen ato, aj e ka ndreq kajt. Kur takon njërës të tjil, kupton edhe njërë tjetër, se sa e rëndësishmë është tjeshtësia. Dashurie e madhe që ne trokasim të gjim qytetit fshihet pikërisht në ato gjërat fare të vogla, të cilët i shohim dhe i takojmë vetëm në fshat. Po binte një pasdite nga ato që na pëlqejnë shumë, nga ato që gjen qetësi. E vetmja gjë që kërkonim tani më ishte të kombenim ca fjalë të fundit me banor, përpara se të ikni. Përshëndetje. Përshëndetje. Erda kështu unë drejt tek juve. Si jeni? Kako ste? Dobro, vi kako ste? Dobro. Što pravi to? Kako živete ovde? Super. Dobre? Super je. Da živeš ovde u selu Jelovjane? Fenomenalno. Sa koliko živete? Sa familija. Familija. Žena, deca. Žena. Koliko deca imaš? 5 deca. Dve ćerke i tri sina. Tri sina. Si te živete ovde? Da. Во оваа куќа? Во оваа куќа. Колку е стара оваа куќа? Зошто ви е тоа? Оваа куќа е правена 76-та година. О, многу години. Ја кога сум имал 6 години. Ај флиста аќе че е тзај ароје кохан, шумик притес. Јан кото е Јеловјанасит, пунтор е фјал пак. Га доќе кте е кохан, шихе ветом лјуля. Најголем иницијатор е ќерка ми за цветиње. Колку е голема ќерка? Има 28-29 години. А, 28. Нема жена? Не. Иде у школу? Не. Не. Има завршено средно медицина. И работи тука во амбулант. А во амбулант работи? Да. Каде? Не сме ја видели. А, о, еве каде. Ама нук дом пара камерас. Ќенка мотор медицинале, цила кујдесет да ја пуно на амбулантен е вшатит Јеловјан. Ошто мрекулојшме, пар нук е ми фаќи да шојим пар пара камерас. Дhe кујдесет пар гјифа кто лјуле тë цилет јан кто. Чфар кенин бјел атје? Имаме насадену морков, имаме кромит, нешто пипер, нешто... Ама не бидна ништо од тоа. Не, останало ова нешто, година ама... мислиш и оваја година, оваја година. Аха. А порано имаше бол. Имаше порано. Имаше. Лани бевме супер. Како беше лани? Супер, супер. Пипер свој имаво. Патлижан свој. Кромит скоро стално имаме свој. Uh-huh. Зелка имаме. Ка шум лјуле. Кјо шта аронија? Е, овде аронија имам. Јо джичка кени кто? Смрека, еде паска плот, е шисни, го продавате? Да. Кој го зема повеќе? Го земаат овие што откупни станице. Го има по планине. Исто е како бор, дрвото.
ама има овја зрна да. На него. И за што ја земат ова? Ја откупуваат човеков што го откупи од мене. Ја транспортира во Швајцарија. У Швајцарија? Да. Така ми рече сега. Да. Има добра цена, 12 франака е кило таму. Да, ја продава да. Добро. Сега, и... дали е тоа вистина или не, не знам. Да. Пр се кени вендосур ти е тони на вшат, де нуки ни шпенгул. Не сакам ја во град да живеам. Не сакате? Јас сум секој ден, можем да идам со кола за да. 30 минута сум доле. Па узима што правам? А исто. Нукаш проблем да има? Нема никакво проблем. Нема никакво проблем. Обштина не го чишти патот. Немаме никакво проблем. Фактички, ние сме, како да ти кажем, една градска населба е ова више. Да. Со време, како што е, дошло градска населба. Да. Сега дали... за 20-30 минута, чим можеш во град да идеш со кола, онда не е никакво проблем. Да, стигне. Зашто да живеем во джунгла доле кога можем... Овде по-добре. Во природа, овде живот, феноменално да живеем. Си мендон, а тата цилет јан шпангул, так те јан сариште ета им тој нјеловјан? Тоа не знам. Дали кој што сака, секој има куќа овде, тие што са по Скопје, по Битола, Куманово, Струга, има в Гостивар 3-4 фамилија. У Тетово има, у Кичево има, да, значи секаде кроз Македонија има. Да. Од јеловјане. У Штип имат, Кочани, да дојдат Кочани, да живеат овде. Да дојдат да живеат овде кај никој нема продадено куќа. Кај праиште јеловјани? Јеловјани и њерзвете цилет ја тојн ме земар да бард. Е букуриве на Тирорре, биешве, ето па притурове да авентурас. Јеловјани фантазис де фатит, де на фунд е тирјес де пак е шпресас. Ејани де визитојени.